Jemi në fund të tetorit, por ende ka pushues që frekuentojnë plazhin e Shëngjinit, favorizuar dhe nga koha me diell. Moti, ngrohtë dhe temperaturat që në mesditë shkojnë deri në 27 gradë Celsius kanë tërhequr një numër të lartë pushuesish. Shqiptaret e Kosovës janë frekuentuesit e plazhit në vjeshtë. Shumë prej tyre kanë blerë shtëpitë në Shëngjin, ndërsa të tjerë qendrojnë në hotele. Jena çaj muaj i dytë këtu. Shumë bukur po shojnë. Shtëpin këtu, kështu që vim çdo weekend, po thoya se edhe kalojmë bukur. Shëngjini hyll fare. Ne vim me vite, me një herë pas luftës në Kosovë, rregullisht kemi. Dhe kjo kohë ka bërë mirë. Shumë mirë është. Nga vini? Jemi Prishtina. Në fund të tetorit, ata më pasionantët provojnë freskinë e detit.